Vetëm libreza e regjistrimit dhe pajisjet për cilëse janë krejt shka hysen kastratit imbetën nga traktori që e bleu para disa muajve. Hajnat i avodhen këtë mjet të punës në garajën e ti në Dobrushef të Drenasit. Si që jena qunë, 5 euro traktori në garajë në kështë. Dyrt janë qelë, u dollë traktori shumë të poshtë edhe kanë marë. Në të njëjtë natë, mes të premtës e të shtunës edhe dy familjeve të tjera nga Dobrushevci i avodhen 3 automjete. Blerim kastratit i avodhen veturën BMW. A i përmes kamerave të njën nga lokalet e fshatit e pa edhe rrugën që përshkuan automjetet. Por kjo, e as hetimet e policisë nuk janë mbushën syrin ati, që të djelen doli për të gjetur gjurmët e hajnave. Veç dola kështu thjesht shofta, ku mos kanë të një shenë, mos janë me dikun në malës e rrugës dikun. I pa është dëshenja... A i pretendon se gjithë kjo nuk është rastësi. Po sigurisht të ku organizim, po thonë kështu bukëri mirë, se tri kjerët e vidhen me ndani notë, është pak punë e modhë. Ndërkaq, Hysen Kastrati këtë vet e ka problem të punoj tokën. Me qka me punu? Traktor s'ka kur gjo jam oveç, dalëm këcem. Qeveria thetë punu, tokën unë me qka me punu? Ku? Qato, po ta qato erdhe në më marë në hojë në shpe. Policia i tha televizionit se janë duke bërë hetime intenzive për të identifikuar të dyshuarit.